Ja, të edin të hazamin. Apo? Apo? E pra qa pa danë, nësë pa do me lujtë, në pa do me dojë. Hajde, nësë i pa thunë. Njës, tash, kjo kjo e loja fundit jam urtë, kështu që e kemi mërë të atë ditëm. Nëme, nëme, në ba. Unë e ja ku mërë dikuj në 71, e ti më 14, aso ke. Unë e dikuj në ja ku mërë 99. A, unë e ja ku morë një milion, diko një... Natën e mirë, fa e mdjej që e ku më tu, fa e mdjej për këtë respekt. Tung, tung. Sa chicken wing sa e pat. Tramulajt. O që e hojnë këta thmija chicken wing sa. Ja, për mund një kona shumë. Unë e bolin një komu. Ani që me kona ata djekë, si të posu një haus, e di që ishë më vrojnë një lëkës. Ati njësë, koto, koto, koto. Hon vinë, të jemë që të jemë vinë, që koto të ja bojnë abaja qëta dhe ika. Ani, ani njësë, por rio të rio dhe që të lëvë. It's your lucky number, Tramvajt. Po. Tramvajt, me Tramvajt e në to që e kam dhe t'lindjen, kjo e pat Tramvajt vinca. Na ja lam Tramvajt vinca, se në na kishe mua, ja kishe mua ma hiret. Kare pota? Qysh? 14 vinca i pota. Jo, Tramvajt. 14. 14 vinca, a po këtë që kur t'marohet ditlindja, buhet i 14 që? E të reja muren. Vës? Nein. Ich gehe eh gleich raus nach dem Spiel. Ja, okay. Tu des. Mach da. Digga, ich... Ja, zë dhe unë që dhe po iki. Se... Jëm lodhë edhe Flakroni hinë të një live këtu në vend të emin me akontin e vetë. Se s'po mujmë edhe dytë për i herë këtu një dhomë. Halo? E që ishe plëtsum... O, e letë... Prezent... Tina, falem dirit, Albina, Arina, Dino, Zara, Sele. Hajde, Dina, Poshana, Omar, Kuma... Prit një minut, se punë e delë qëta është live, e ta në hionë. Se s'kam bateri. Unë e përbaj në mute, vetëm. Ej, Simba, te kemi një të live, qëtu? Falem dirit. Pra konkretë, mërë vesh që s'ka ko gjohë.
Yes. I want to put them. Must just say, Louis. Echt? Albina, faleminderit. Ja, sparim se spomunan dit prej heme po lef. Se po e shtëm të një. Faleminderit shumë, krejtë. Me këtëre, një më stash. Flëtërej, flëtërej, një vings. Flëtërej, flëtërej. Ka të më vëllë vinca. Një më, okej? Okay? U, qofa. Njëz, faleminderit që një kom këtu, faleminderit për këtë respekt. Natën e mirë, faleminderit që një kom këtu. Për lojka, për krejtës. Ciao. Gute Nacht.